Gjatë monitorimit nga ajri për zbulimin e sipërfaqeve të mbjella me kanabis, policia ka zbuluar dy zona në Shkodër. Sipas të dhënave janë konstatuar në total 1785 bim kanabis sativa të kultivuara në tokë të hapur ishtas në mes shkurreve. Më konkretisht, në njësinë administrative Pult, në fshatin Plan, vendi i quajtur Kuj të Planit, u gjetën dhe u azgjësuan 397 bim të dyshuara si narkotike kanabis sativa. Po kështu, gjatë operacionit të kryer në njësinë administrative Shosh, në vendin e quajtur Bjeshkët e Balzeve të Shoshit, u gjetën dhe u azgjësuan 1388 bim të dyshuara si narkotike. Megjithatë, ende nuk ka të dhëna për autorët, por policia shton se po punohet për zbulimin dhe kapjen e tyre. Policia bën të ditur se zbulimi i sipërfaqeve ku ishte kultivuar lënda narkotike është bërë në bashkëpunim me Guardia di Financa.